Trump anullon bisedimet tregtare me Kanadan, kërcënon me tarifa të reja. Presidenti i Shtetit të Bashkuar Donald Trump do të anullojë gjithë bisedimet tregtare me Kanadan, ndërsa ka paralajmëruar fqinjen verior për vendosjen e tarifa të reja. Ne do njoftojmë Kanadan për tarifën që do të paguajë për të bërë biznes me Shtetet e Bashkuara brenda periudhës së ardhshme shtatitore, tha Trump në një postim në mediat sociale. Trump përmendi planin e Kanadas për të vendosur një taks digjitale ndaj kompanive amerikane si dhe arsyeën e anullimit të bisedimeve tregtare. Ky është një sulm i drejtë për drejtë dhe i hapur ndaj vendit tonë, tha Trump. Kanadaja padyshim po kopjon Bashkimin Evropian, i cili ka bërë të njëjtën gjë dhe aktualisht është në bisedime me ne, tha ai. Qeveria kanadeze prezantoi një taks të re digjitale, DST, një vit më parë, ndërsa ish presidenti i Shtetit të Bashkuar Joe Biden ishte ende në detyrë. DST thuhet se detyron kompanitë e mëdha vendase të huaja të paguajnë një taks prej 3% të gjeneruara nga përdoruesit online në Kanada.